U rikthehem të nderuar shikues bashkë me mysafirin këtu në studio. Siç ju njoftova që në hyrje të emisionit sot kam në studio dhe ecë në Komisionin Qeveritar për Persona të Pagjetur, Kushtrim Gara, ku do të flasim rreth kërkesës që është njëra ndër pikat që diskutohet tej masë në vendin tonë, që të pagjeturit të jenë në tryezën e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, pra vetëm njëra nga çështjet që kërkohet vazhdimisht të dialogohet. Mirë se vini zotëri Gara. Mirë se jeni, faleminderit për ftesën. Si që përmenda edhe gjatë prezantimit tuaj dhe temës që do të bisedojmë, është një çështje që vazhdimisht kërkohet që të jetë pjesë në tryezën e bisedimeve të nivelit të lartë në dialogun me Serbinë. Si Komision Qeveritar, sa keni bërë kërkesa të tilla dhe sa janë të arsyeshme ato çfarë adresohen tek krerët e shtetit për dialogun me Serbinë? Faleminderit tani. Besoj kam potencuar edhe më parë. Do të thonë është vërtet që është kërkesë e kamshme dhe vazhdon të jetë kërkesë si çështja e personave të zhdukur, gjithsesi të jetë një nga temat në dialogun në Bruksel. Dhe jo vetëm në Bruksel, po të jetë temë pothuajse në gjitha takimet në nivelit lartë që kanë, domethënë krerët më të lartë të shtetit të Kosovës dhe gjithë zyrtarët kompetent shtetëror. Në mënyrë veçantë po e potencojmë Brukselin për shkak që jo rrallë herë është potencuar se Brukseli apo Bashkimi Evropian vlerësohet apo shihet si një mekanizëm apo një mundësi i cili mund të bëj presion autoritësisë ndaj palës serbe për të qenë më bashkëpunuese në këtë drejtim. Presion autoritësisë po them në kuptimin e të kurzimit, kuadër proceset integruese këtë rast të Serbisë, po edhe Ballkanit, në mënyrë veçantë të Serbisë, me që është konfirmuar dhe kemi thënë disa herë që Beogradi zyrtar apo Serbia mbetet adresa në kuptimin e zgjidhjes problematikës çështjes personave të zhdukur jo vetëm në Kosovë, po edhe në Gjermani, domethënë në Ballkan. Dhe në këtë rast është diskutuar dhe është thënë disa herë edhe kemi thënë, kemi potencuar edhe ne edhe në kuadër të kërkesave që kemi paraqitur për palën serbe. Serbia duhet të jetë gjithsesi më bashkëpunuese në këtë proces. Dhe për të qenë Serbia më bashkëpunuese duhet një presion më i madh ndërkombëtar dhe këtë presion ndërkombëtar besoj edhe është kërkesë që ne po bëjmë përpjekje që me partnerët tanë ndërkombëtar që janë pjesë e këtij procesi ta adresojmë tutje. Në këtë rast është edhe kërkesë që çështja e personave të zhdukur që të jetë një nga çështja apo temat që do të diskutohet edhe në kuadër të fazave të caktuar të dialogut në Brukselit. Megjithatë është për hir të korrekcisë duhet të theksu. Si për çështjen e personave të zhdukur, delegacioni i Kosovës dhe delegacioni i Serbisë, përkatësisht Republika e Kosovës dhe Serbia bisedojnë apo dialogojnë, nëse mund ta themi kështu, që nga viti 2004, përkatësisht nga viti 2005, kur kanë filluar të mbahen takimet e para të një mekanizmi dialogues i quajtur grupi punues për persona të zhdukur. Me ndërmjetësimin apo me menaxhimin e këtij mekanizmi nga ana Komitetit Ndërkombëtar të Kushtit. Do të thonë dialog mes Kosovës dhe Serbisë për çështjen e personave të zhdukur, vetë se ekziston. Mirë, po është kërkesë që edhe në kuadër të dialogut Brukselit, po jo vetëm Bruksel, po edhe në qendra në kuadër të dialogut të nivelit të lartë. Të nivelit të lartë që të jetë temë diskutimi, po më shumë sot temë diskutimi të jetë çështja apo të jetë temë agjendave, do të thonë edhe presidentit, edhe kryeministit, edhe kryetarit të kuvendit, edhe ministrit të punës jashtme, gjithë aktorëve apo krerëve më të lartë të shtetit, me mundësinë e vetme që përmes bashkisë ndërkombëtare të shtohet presion apo të nisë ndaj palës. Por është mjaftueshëm pjesa agjendave të spektrit lartë politik çështja të pagjeturve? Është shumë e rëndësishme edhe unë besoj jam pjesë e strukturave në këtë rast pjesë e Komisionit Qeveritar për Persona të zhdukur dhe mund ta konfirmoj domethënë përgjithësi plot që çështja e personave të zhdukur është çështje prioritare për qeverinë e Republikës së Kosovës apo gjithsesi për institucionet e Republikës së Kosovës dhe mbar shoqërinë kosovare. Që do të thotë që çështja e personave të zhdukur gjithsesi është temë e agjendave. Tash jo vetëm në këtë rast, jo vetëm që trajtohet si temë në agjendat e krerëve më të lartë të shtetit, po edhe përkundër punës së rezultatit të arritur deri më tani, sigurisht që ne asnjëherë nuk kemi mund të themi që është bërë mjaftueshëm këtë proces derisa nuk ndryshohet apo nuk zbardhet fati i personit të fundit të evidentuar si person i zhdukur. Domethënë përkundër punës që është bërë, duhet të theksuar se në Kosovë si pasojë luftës kanë gjetur të evidentuar më shumë se 6000 raste të persona zhdukur, përkatësisht 6504 persona kanë qenë evidentuar në listën e persona zhdukur. Aktualisht në listë kemi më shumë se 1650 persona zhdukur. Do të thonë që mbi 70% e rastet tashmë janë zgjidhur. Dhe kjo kur them mbi 70% e rastet që është rast po them pa precedent në raport apo në krahasim me vende të tjera që kanë kaluar nëpër një tragjedi, kur them mbi 70% e rastet janë zgjidhur, do të thonë që mbi sa të është bërë punë. Dhe kjo punë që është bërë, se këto të arritura janë si rezultati i punës dhe angazhimit pra zgjedhur të institucionit kompetent të Republikës së Kosovës. Mendimin gjithsesi të partnerëve apo bashkisë ndërkombëtare. Dhe kur ta mendimin e partnerëve bashkisë ndërkombëtare, kjo na kupton që çështja e personave të zhdukur gjithsesi është pjesë e agjendës edhe pjesë e punës përditshme, po them edhe të kryeministrit, edhe të presidentit, edhe kryetarit të kuvendit dhe gjithë bardhësve më të lartë, institucioneve më të larta të shtetit të
Kosovës. Për në anën tjetër ju përmendet që ka pasur takime, që edhe është e ditur që takimet mes dy vendeve janë të kopaskoshme, janë grupet punuese që merren me çështjen e personave të pagjetur. Ju përmendet që 70% të rasteve në Kosovë janë zgjidhur, janë gjetur trupat e tyre ose janë gjetur pjesët ku ata duhet gërmuar. Por sa ka pasur efekt takimet që kanë qenë ndër këto vite në kuadër të atyre grupeve punuese? Takimet kryesisht shfrytëzohen në këtë rast nga pala kosovare, apo delegacioni jonë shfrytëzohen si një mundësi për të prezantuar kërkesat dhe për të prezantuar apo për të ndarë informacione mbi vendodhjen e mundshme të personave zhdukur. Domthonë informatat që prezantohen në Komisionin Qevetar të Republikës së Kosovës apo në delegacionin e Kosovës për prezantime me Serbinë apo në institucion kompetente të Shtetit të Kosovës, ato informata pasi të përpunohen sigurisht që prezantohen si kërkesa zyrtare për palën serbe. Në raste të tilla sigurisht që ne jemi të pakënaqur me punën që është bërë nga pala serbe. Por jemi në komunikim apo në bashkërendim të aktivitetet me partnerë ndërkombëtar që të shtohet presioni që të ketë më shumë bashkëpunim nga pala serbe. Në mënyrë veçantë kur them bashkëpunim, kjo nënkupton që sa më parë kemi për shembull datat për lokacionet tashmë të shënuar në territorin e Serbisë, datën kuptimin e fillimit të gërmimit, dhe kur themi prapë bashkëpunim, nënkupton edhe përveç domethënë caktimit data për fillimin e gërmimit, nënkupton edhe hapjen e arkivave të ish ushtrisë jugoslave dhe ish Ministrisë Punëve të Mëshme të Serbisë, me që është konfirmuar, jo pse kem pas në dyshim apo në dilemë në herë, me sa të është konfirmuar dhe në kuptim të po them zyrtarisht kuptim të bazën e dëshmive që ne kemi, është konfirmuar që këto arkiva vazhdojnë të ketë informacione apo informata mbi bazën e cilëve ne do të mund mësonim fatin të vendodhen atë 1650 persona që janë zhdukur. A ka ndonjë sinjal për të çështje për të hapat në këtë rast hapat apo lëvizjen nga pala serbe janë shumë po them kushtimisht vogël për mos thënë që nuk është vepruar hiç. Po ne prapë shpresojmë edhe kërkojmë presionin e bashkisë ndërkombëtare ndaj palës serbe. Domthonë kemi për shembull disa lokacione që për vite të tëra potencohen lokacione të njëjta nga pala serbe ose me lojrat nga më ndryshme, domethënë nga pala serbe, zvarritet puna në këto lokacione. Kemi lokacionin e fundit Kishevak që kemi diskutuar në këtë studio disa herë, i cili prapë përkundër punës që është bërë nga 2015 deri sfundmi ka qenë vitin 2017 kur janë ndërprerë punimet, do përkundër punës që është bërë gjatë këtyre 2 vite, prapë nuk është mbyllur si rast. Domethënë edhe rasti Kishevakut mbetet të hapur. Rasti Rashkës mbetet të hapur. Në rastet të aplikacionit të caktuara të shënuara në regionin e Novi Pazarit mbetin të hapur. Domethënë ka një numër lokacione që janë pjesë e agjendës, janë pjesë e diskutimeve në kuadër të këtij takimi që potencojmë, të cilat ne presim të ketë një presion më të madh bashkëpunëtorë ndërkombëtare që të konkretizohet, të punohen këto raste, të përfundojnë edhe dieta vërtet rreth këtyre rasteve. Dhe kjo është me rëndësi që po kërkohet edhe për familjarë, për shoqata, apo edhe për neve si institucione, që çështja e personave të zhdukur, jo vetëm takimet e Brukselit, jo vetëm dialogun e Brukselit, po edhe në gjitha takimet në nivel të lartë, të jetë temë, të vazhdoj të jetë temë, vazhdoj të jetë agjendë, sepse vetëm këtë formë ne mund të sigurojmë informacione, në këtë formë mund të kemi një lloj bashkëpunimi të palës serbe për të ditë të vërtetën rreth këtyre rasteve. Tarsfundi për shembull shumë e rëndësishme potencu që çështja e personave të zhdukur ka qenë një nga temat në kuadër të samitit të Londrës, në samitit që është marrë në nivel të kryeministrave, kuadër procesit të Berlinit nga 2014 që ka filluar. Dhe shumë e rëndësishme një nga temat me sistemat bashkësisë ndërkombëtare përkatësisht Mbretërisë së Bashkuar, në mënyrë veçantë po e them, përveç domethënë qeverisë britanike, në mënyrë veçantë princit Charles, që në 2016 ka qenë përgjigje zyrtare në Republikën e Kosovës, dhe një nga temat në vizitën e tij ka qenë pikërisht takimi me familjarët e personave të zhdukur dhe përfaqësuesi të institucionit këtas Komisionit Qevetar të Republikës së Kosovës për persona zhdukur. Si rezultati i vizitës 2016, princi Charles gjatë vitit 2017, ka ftuar në familjen vërtetore në vizitë përfaqësues të familjeve nga gjithë Ballkani, familjet e persona zhdukur nga Ballkani perëndimor për të vizituar edhe për të takuar përsëri në princin Charles në Londër. Dhe në kuadër të zotimit apo mëdhimit që princi Charles rrethon familjarëve është kërkuar dhe qeveria britanike ka vazhduar si çështjen e personave zhdukur ta trajtojë si çështje prioritare dhe në kuadër të samitit tash është marrë korrekt 2017, domethënë përkatësisht me 90 korrekt. Një nga temat e trajtuar në kuadër të samitit është çështja e personave të zhdukur. Dhe një nga deklaratat e nëshuar nga kryeministrat të Ballkanit perëndimor, Kroacisë dhe vendeve të Bashkimit Evropian, që kanë qenë pjesë e këtij samiti, është pikërisht deklarata e përbashkët për çështjen e personave të zhdukur. Ju përmendet që ka pasur kërkohet këtë më shumë presion ndërkombëtar në raport me të personat të pagjetur në luftën fundit në Kosovë, por në anën tjetër, sa duhet që qeveria ose një platformë qeveritare për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë
të ketë si pikë edhe çështjen e të pagjeturve në mesin edhe shumë të çështjeve të tjera që Serbia ka shkaktuar në vendin tonë. Një nga pikat e rezolutës të Kuvendit të Kosovës që është nxjerrë në kuadrin e seancës që është mbajtur me rastin e shënimit të ditës për personat pa gjetur në nivel të Kosovës, domethënë 27 prillit, ka qenë pikërisht që çështja e personave të zhdukur të jetë një nga temat në kuadër platformës që ju referuat, po poshtë të jetë një nga temat apo të vazhdoj të jetë temë jo vetëm në kuadër dialogut në Bruxelles, po pothuajse në gjitha takimet në nivelit të lartë. Tash është shumë e rëndësishme edhe domethënë përveç që çështja të jetë pjesë e platformës, nështë në kuptim të trajtimi si temë dialogu, shumë më rëndësishme është që ne të kemi një përfshirje më aktive Bashkimit Evropian këtë proces, me që thash fillim që se Bashkimi Evropian është vlerësuar si një mundësi apo një mekanizëm përmes mekanizmave kompetent, në kuadër Bashkimit Evropian. Por në tjetër, temat dhe diskutimet duhet të përcaktojë edhe Kosova. Kështu, ideja është përfshirja më aktive Bashkimit Evropian. Proces në kupton, domethënë që mund të shtohet presioni ndaj palës serbe që të ketë më bashkëpunues në këtë proces. Që do të thotë, nuk është këtë qëllimi apo ideja që të dialogohet për çështjen. Domethënë, dialogu në këtë rast do të thjesht kuptim më shumë do të jetë që është si kërkesë delegacionit të Kosovës për palën serbe, përmes bashkësisë ndërkombëtare të pas parasysh presionin që potencialisht se vetëm me presion, pas përvojës të drejtanishme vetëm me presion mund të ketë bashkëpunim mbi palën serbe, por më shumë se sa çështje për të dialogu, është çështje për të qenë pjesë e agjendës në kuptimin e prezantimit si kërkesë zyrtare që to familje, familjet e personave të zhdukur të mësojnë sa më parë për fatin dhe vendodhjen të dashurve të tyre. Domthonë edhe një nga zotimet në kuadër deklaratës përbashkët të kryeministrave që është nënshkruar, domthonë samitin e Londrës është pikërisht mundësia dhe angazhimi apo intensifikimi i punës dhe angazhimit të institucioneve kompetente të shteteve të Ballkanit Perëndimor që të rrisin përpjekjet në këmbimin e informacioneve, në këmbimin e të dhënave, të cilat do të mund të ndihmonin drejt për drejt apo kontribuonin drejt për drejt në zgjidhjen e rasteve të personave të zhdukur. Domethënë ideja është në këtë rast jo pse nuk është prezantuar si temë nga pala kosovare apo delegacioni i Kosovës. Unë di për shembull në 2011 kam filluar dialogu që është udhëheq nga Ministra për dialog në atë kohë zëvendëskryeministja Tahiri në rondën e 4 të bisedimeve me ndërmjetësim pikërisht Bashkimit Evropian ka qenë në Robert Cooper nëse gaboj, në rondën e 4 bashkë me ekipin e zëvendëskryeministës Tahiri në atë kohë ka qenë ndjeri profesor Pezit Mush, ka qenë kryetar i delegacionit për çështjen e personave të zhdukur. Domthonë nga ana e delegacionit të Kosovës çështjeve që është prezantuar qysh domthonë 2011. Pa potenciuar këtë rast që veç e theksova pak më parë dialogun e vazhdueshëm që është nga viti 2004-2005. Domthonë çështja është temë e diskutime, është temë e Brukselit, është temë e Londrës, është temë e Washingtonit, do duhet të vazhdoj të jetë. Pra duhet të bëhet kusht për Serbinë. Po, çështja ideja është të vazhdojmë tutje pikërisht kjo është normalizimin e raporteve. Kjo është kërkesa. Edhe është e qartë që pas zgjidhjen e çështjes personave të zhdukur, domthonë pa trajtimin e çështje prioritare, është vështirë domthonë këtë rast të mendohet në kuptimin e një normalizimi të mirëfillt të mes dy vendeve, jo vetëm mes dy vendeve, jo vetëm mes Kosovës dhe Serbisë, po edhe me gjerë, domthonë në nivel rajonal, sepse Serbia një probleme ka edhe me Republikën e Kroacisë, një probleme ka edhe me Bosnjën. Domthonë kështu ideja është që ose flasim për një normalizim të marrëdhënieve në Ballkanin Perëndimor, në normalizim të marrëdhënieve këtë rast mes Republikës së Kosovës edhe Serbisë, atë gjithsesi që duhet bëhet më shumë në çështjen e personave të zhdukur, në kuptim që familjet dhe familjarët e personave të zhdukur të kenë sa më parë përgjigje për fatin dhe vendodhjen e të dashurve të tyre, dhe më herë pas kësaj çështje, domethënë më herë pas respektimit të kësaj drejtë familjare për të mësuar fatin dhe vendodhjen e të dashurve të tyre, pastaj është drejta për drejtësi, domethënë që përgjegjësit kryes të këtyre krimeve duhet të përballen para drejtësisë, sepse drejtësia jo vetëm që është një satisfaksion për familjarët, por është edhe një kusht apo një mundësi, një garancë që krimet e tilla të mos përsëriten. Nëse flasim rreth samitit të Londrës, ju përmendet që ka pasur një harmonizim, një shkrim të marrëveshjes mes kryeministrave të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilët kanë dhënë mbështetje dhe Londra po ashtu për çështjen e të pagjeturve. Kur do të fillojnë së implementuarit të gjitha këto marrëveshje, të gjitha këto ndikime, pse jo nga ana e Mbretërisë së Bashkuar? Në fakt, në samitin e Londrës, domethënë krahas potencova domethënë që çështja e zhdukur ose çështja e personave pagjetur diskutuar në kuadër të samitit Londrës dhe një nga 3 deklarata. Në kuadër të punimeve që janë punimeve samit dhe një nga 3 deklarata që është nënshkruar, është pikërisht domethënë krahas deklaratës për sinësit të mirë,
dhe bashkëpunimi renal, pastaj deklarata ka qenë për krimi luftë, është edhe deklarata e tretë, apo tash pa bëna i renditje kështu 1, 2, 3, deklarata, një nga 3 deklarata është deklarata përbashkët për çështjen e personave të zhdukur. Domthonë krahas summitit apo në margjinat summitit ka qenë në Londër gjatë datës 9-10 korrekt, ka qenë një takim i përbashkët i komisioneve qeveritare apo institucioneve kompetente të shtetit të rajonit të mandatuara për ndriçimin e fatit persona zhdukur. Këtë rast ka qenë një takim domthonë mes Komision Qeveritare të Republikës së Kosovës për persona zhdukur, Komision Qeveritare të Malit të Zi për persona zhdukur, Komision Qeveritare të Serbisë për persona zhdukur, është Instituti për persona zhdukur të Bosnjës dhe zyres për persona zhdukur dhe të burgosur në kuadër të Ministrisë të Veteranëve të Republikës së Kroacisë. Dhe në kuadër të këtij takimi, domethënë margjinat e summitit është diskutuar mbi mundësitë për zyrtarizimin e një plani përbashkët korniz, i cili parazitasht adreson 5 komponente. Dhe një nga çështjet kryesore mbetet mundësia për të intensifikuar punën e angazhimit në këmbim të informacioneve apo informatave që do të ndihmojnë në zgjidhjen e rastit të personave zhdukur. Plani si i tillë, plani përbashkët korniz, nuk është finalizuar gjatë muajit korrekt, domethënë gjatë kohës, gjatë takimit që është mbajtur në margjinat e summitit të Londrës, me mundësinë për të diskutuar, plotësuar dhe në ditë vend të zyrtarizohet nga ana komisioneve qeveritare, në kuptim zyrtarizimin në kuptim të nënshkrimit edhe të realizimit apo të realizimit punëve në zbatim të këtij plani. Po është më rëndësi me theksuar këtë rast që një nga 3 deklaratat e thash është deklarata për çështjen e personave zhdukur. Që do të thotë, ka qenë pikërisht një sistemi, po them kështu kushtimisht, në kuptim pozitiv, i Mbretërisë së Bashkuar, domethënë qeverisë britanike, që gjithsesi summiti i Londrës krahas temave tjera që kanë qenë vazhdimsi nga procesi i Berlinit, domethënë të identifikohet nëse mund ta themi në këtë mënyrë edhe me përpjekjen apo angazhimin e kryeministrave apo qeverive për shtetet të rajonit, po me çështjen me angazhimin me çështjen e ndriçim, domethënë fatit dhe vendosjes personave të zhdukur. Edhe një po them deklaratat parazitash adreson për shembull gatishmërinë apo pozitimin e kryeministra për të shtuar bashkëpunimin në këmbim të informacione për zgjidhjen e personave zhdukur. Pastaj për të shtuar bashkëpunimin në përkraje të mekanizmave kompetent, domethënë shtetëror apo institucionale të shteteve të rajonit. Sigurohet që të ketë një përfshirje më aktive të familjeve të personave zhdukur në proces. Edhe në krahas kur them një përfshirje më aktive të familjeve të personave zhdukur në këtë proces, gjithsesi të ketë ashtu zotimi që familjet e personave zhdukur të kenë një trajtimin adekuat, në kuptim të një trajtimi më të mirë ligjor dhe institucional për përputhje apo në zbatim legislacioneve, domethënë të vendeve përkatëse, por edhe në përputhje apo në zbatim konventave ndërkombëtare që trajtojnë çështjen e personave zhdukur, si dhe një sër çështje. Në këtë fazë që është Kosova, sa komisionet dhe ekipet punuese janë aktive për të dialoguar për çështjen e personave të zhdukur dhe çfarë është duke ndodhur me ato hapësira dhe me ato pjesë të cilat janë të identifikuara që mund të ketë trupa, por që nga ana e Serbisë akoma nuk është duke marrë një lejem. Para 2 ditë kemi pas takimin e Komisionit Qeveritar për Personat zhdukur, ku njëra nga çështjet në temat të diskutuara në takim ka qenë edhe një përmbledhje e shkurtër të aktivitetit të realizuar gjatë 6 muajorë, më 6 muajorë të parë. Kemi potencuar edhe në takimin e Komisionit Parlamentar për Drejtat e Njerëzit, Barazë Gjinore e Personave Vegjetatë dhe Peticione. Po potencoj edhe sot këtu që Republika e Kosovës është shembull në rajon në kuptimin e lokacione apo numrit lokacione të procedura brenda viti, po edhe në kuptimin e trajtimit të informatave, të cilat do të mund ndihmonin në zgjidhjen e rasteve të personave zhdukur. Në këtë rast gjatë 6 muajorë ne duhet me tekstuar që kemi adresuar në kuptimin e gërmimit vlerësues të paktën 4 lokacione të shënuar brenda territorit të Republikës së Kosovës. Ka këto 4 lokacione, një lokacion ka rezultuar me gjetje të mbetër mërtore. Nëse nuk marko shumë, po i potencojnë cilas lokacione është fjala. Shfare për lokacionin shënuar në komunën e Gjakovës, pastaj lokacionin në fshatin Lopç, komuna Podjevës, lokacionin në fshatin Shashkovc, komuna Graçanicës dhe lokacionin në Rakoc, komuna Kaçanikon. Nga këto 4 lokacione, një lokacion ka rezultuar me gjetje. Minimumi jam duke vol për dikun 5 persona të zhvarrosur, me sa të mbetet që analiza dënës pasi të procedohet, domethënë kuptim, pasi të përfundojnë gjitha ekzamenimet e nevojshme me kolegjore, në këtë rast domethënë përfshirë edhe identifikimi përmes analizave dënës të dihet saktë vërtet mbi lokacion. Po, lokacionet janë të dihet vërteta, realisht kuptim të mësohet të dihet numri saktë personave të zhvarrosur dhe identiteti i tyre. Ndërsa lokacionet që janë në territorin jashtë territorit të Republikës së Kosovës, përveç në territorin e Serbisë, sigurisht të thash mbledhem që do mbesin shqetësuese kuptimin e vonesave, në kuptim të caktimit datave. Domthonë ka, unë kam thënë edhe më parë, paktën kemi tash për momentin 2 lokacione. Si lokacione të shënuara, pa përfshin këtë rast Kizhevakun,
se në qoftë se shtojmë në Kishëvak, në të rrim të folë për 3 lokacione, është lokacioni në Kishëvak që kam jetë përfunduar, pastaj është lokacioni Jallovish që kam për vitet tëna mund të siguroj kërkesat zyrtare të delegacionit Kosovës nga viti 2013, për shembull. Përfshin këtë rast në vitin 2010 kushtimi këtu në agjend rasti i Rudnicës të Rashkës, pastaj në 2013 është potencuar kuadër 3 pikave në regionin e Rashkës, është edhe lokacioni në Jallovish, dhe nga 2013 tash në vitin 2018 akoma nuk ka datë për të filluar punimin këtë lokacion. Pastaj janë lokacione në regionin e Novi Pazar, domethënë jem të paktën 3 lokacione të cilat tashmë janë të shënuar me drejtorit të Serbisë, të cilat ne presim, këtë rast po e them prapë presim që të kemi përkrahje bashkisë ndërkombëtare, që të shtohet presionin ndaj Serbisë që të ketë datë sa më parë për fillimin e punimit në këto lokacione tashmë të shënuara. Deri kur janë gjasat, edhe pse nuk dihet që nuk varet nga ana e palës kosovare, por deri kur mund të presë Kosova. Delegacioni në Komisionin Qevetar i Kosovës në këtë rast në të gjitha takimet, edhe to 2 takimet që kemi pasur gjatë këtij 6 muajore me palën serbe, që në 2 takimet që e kemi pasur, do të them sigurisht në kuadër të kërkesave zyrtare që kemi prezantuar, temë kanë qenë pikërisht kërkesat që sa më parë caktohen datat. Edhe në takimet të shumta që kemi, këtë rast për shembull ju dini një nga vendimet e parë Kryeministit Haradinaj, domethënë ka qenë edhe vendimi për emërimin e mbajtjes dosjes, si një lloj koordinatori, po e them kështu mes gjithë aktorëve të institucionit që janë pjesë e këtij procesi, dhe në gjitha takimet që mbajtja dosjes është këshilltari i Kryeministit, mbajtja dosjes ka pasur me partnerët tanë që janë ndërkombëtar, domethënë që janë pjesë e këtij procesi, po thonë në gjitha takimet, ndër kërkesat kyçe ka qenë që të shtohet presion ndaj Serbisë dhe sa më parë të kemi datat për fillimin e punimit në këto lokacione, të dihet e vërtetë këtyre lokacioneve, dhe po ashtu të shtohet presioni që Serbia të jetë më bashkëpunuese në kuptimin e hapjes së arkivave, dhe të mësojmë për fatin edhe do të ndodhë që data për hapjen e lokacioneve të jetë gjatë këtyre muajve. Po ne presim edhe kërkesat tona janë që të jetë sa më parë. Sa më parë, kështu që besoj shumë shpejt e para mund ndodhë që të kemi një lloj vlerësimi paraprak të terrenit në 2 lokacione edhe në Serbi, një vlerësim paraprak, me sa të tash Serbia edhe në këtë proces është duke vazhduar me ato politikat, lojrat që cilat tashmë po i dim gjithë dhe mësuam me to, domethënë lojrat edhe praktikat e deri tanishme që bëj përpjekje sa më shumë të ketë vonesa në procedimin e matutjeshëm këtyre lokacioneve. Por ne prapë presim me shpërvojtje deri tanishme kanë konfirmuar që vetëm presioni bashkisë ndërkombëtare mund të japë rezultat në raport me datat që do të caktohen nga. Edhe një pyetje të fundit, a jeni të kënaqur si Komision Qeveritar dhe në tërësi si përfaqësues në qeverinë e Kosovës për të çështje me presionin ndërkombëtar që po bëhet aktualisht? Kështu, e thash, do të gjithsesi vlerësohet puna që është bërë deri më tani. Janë mbi 70% e rastet që janë zgjitur, megjithatë nuk mund të kem kënaqur derisa nuk mësohet fati edhe i personit të fundit i evidentuar apo i regjistruar si person i zhdukur gjatë luftës. Këtë rast është për shirë të korekcisë, për shembull gjatë 6 muajori janë mbi 40 raste, domethënë 40 raste të mbetjeve mortore të identifikuara të cilat u kanë ndërzuar familjarëve, megjithatë nga këto 40 raste vetëm 3 raste janë treja, në kuptimin 3 raste janë, domethënë treja në kuptim që kanë qenë të regjistruar si raste të personave zhdukur, një rast është për konfirmim identiteti, ndërsa 36 raste të tjera janë kuadër të procesit të ribashkimit. Megjithatë është me rëndësi me tekstuese tërë puna e institucioneve kompetente bëhet në adresim apo të kërkesat familjarëve apo në respektim të drejtave familjare për ditë fatin dhe vendodhjen e të dashurve të tyre. Faleminderit shumë zotri Gara që ishit në FaktPlus-et. Faleminderit. E të ndruar shikues, faleminderit shumë që na ndoqët për gjatë të këtyre minutave, siç e potencova edhe në hyrje të emisionit. Ky është emisioni FaktPlus i fundit për këtë sezon. Duke falendruar shumë që gjatë këtyre muajve na keni përcjellur çdo ditë të punës nga ora 16, pra në të tërmend të emisionit FaktPlus për rreth 1 orë ku kemi trajtuar shumë çështje. Kemi zhvilluar shumë intervista në këtë studio, shumë personazhe dhe shumë personalitete të ndryshme të skenës politike dhe mëngjer kanë kaluar përmes kësaj studio gjatë këtij sezoni. Pra, ju premtoj që do të kemi sërish emisione të tjera, bashkë me mua do të shihemi gjatë verës me projekte të reja të Tribuna Channel. Deri atëherë, mirëmbëjtje.